Jo çdo fjalë ka nevojë me dalë. Jo çdo mendim ka nevojë me u thënë. Ka raste kur heshtja flet më shumë se 1000 fjalë. Në Ramazan, heshtja është ibadet. Kur hesht, për mos me lëndu. Kur hesht, për mos me u përfshi. Kur hesht për me ruajtur zemrën. Profeti a.s. ka thënë, se kush beson në Zotin dhe ditën e fundit, le të flas mirë, ose le të hesht. Heshtja nuk është humbje, është zgjedhje. Nëse sot kishe fjalën gati, por zgjodhe me mbajt brenda, ke fitu qetësi. Nëse sot superzie, aty ku s'të takonte, ke ruajtur veten. Ramazani po të mëson se jo çdo betejë duhet fituar, jo çdo debat duhet fituar, sepse ndonjëherë fitoria më e madhe është me hesht në kohën e duhur.